për ditë lindje. Dua vetëm cash. Cash, baby, cash. Only cash. Vetëm cash pranon makineria ime. Fut vetëm cash. Nuk dua sa të varset serë 20.000 lekshe. Nuk dua sa të robat. Me ato shkrimet të çuditshme, ja. Ato robat shpifta që mbleni jo, ja shpirti. Du cash. E blej robën vetë. Nuk ka thot sa si a e keshit. Thjesht. 2-3. Po që t'ken vlirë shumë t'madhe. Për shumë 2-3 kartë monedhe me vlirë shumë t'madhe lila. Ton. Ka që du. Ka që du. Sot robin na 500 euro. Ka që du cash. Hargjut qeset e koshit. Më hargjut qeset e koshit me dhuratet e juat shpifta që nuk më hynë punë asë mitë se. Ka që kisha, nërë pafshim.